Ne tashmë do të ndryshojmë totalisht emrin e informacioneve tona, do të ngjitet sërish në skenën e teatrit operës dhe baletit Halili dhe Hajria. Ne do të flasim me dy protagonistë kryesor të kësaj vepre sot në studio, po do të ndjekim së pari një insert. Vetëm në këtë skenë ai është luajtur plot 150 herë. Ndërsa bashk me interpretimet jashtë saj, baleti Halili dhe Hajria është pa diskutim vepra më e rivonë shqiptare. Me koreografinë e Panajot Kanaçit dhe muzikën e Tish Dajas, Halili dhe Hajria i rikthehet skenës operës dhe baletit pas 10 vitesh. Arjan Sukniqi nuk ka dashur të ndryshojë asgjë nga koreografia e Kanaçit, ndërsa Albert Janku, balerini i premierës së vitit 1963, është ende këtu për Halilin e 2013-s. Mu duk që çdo ndërhyrje do ta priste këtë gjë dhe e kemi lënë ashtu siç është, pasi ai përmbush të gjithë psikologjinë e kohës kur është vonë. Unë jam dëshmitar, me thënë drejtën, e gjithë këtyre viteve, 50 viteve, unë kam përjetuar gjithë kohën, sa herë që kemi arritur në skenë, kur vi sot, më kujtohen shumë gjëra, më kujtohen artista. E nëse në vitin 1963, Halili ishte Laqinaku dhe emra të tjerë, sot produksioni ka zgjedhur këtë 21 vjeçar për rolin që kthye në emblemën e baleteve kombëtare. Halili është roli më kryesor, më i rënd, dhe gjithçka ti ta udhëheqësh edhe ka jashtëzakonisht përgjegjësi. Enada Hoxha dhe shpetku në Hajrisë në premierën e datës 6 dhjetor, ndërsa më datë 7 ky personazh do të interpretohet nga Greta Hushi. Kolja Kova është edhe babai subjektit të pjesës, të cilën ai e krijoi në vitin 1949 për luftëtarët e Malësisë së Madhe dhe betejat e tyre epike me pushtuesit turq. Jemi rikthyer sërish në studio. Përshëndetje zotë Sukniqi, faleminderit që pranuat ftesën tonë për të qenë në studio. Në fakt është e vetmja vepër që ngjitet për herë të 150. Është vepra më e mirë shqiptare? Ta fillon nga historia e herëve, domethënë. Këtu nuk ka, kjo vepra ai shumë është bërë, sa është bërë pjesë e kujdhanave, kupton? Edhe po bëhet si legjendë, ne, sepse është një nga veprat që është luajtur më shumë në historinë e baletit shqiptar, por kam përshtypjen edhe në historinë e artit shqiptar. Dhe jo rastisht, kjo është një nga veprat më të mira shqiptare. Kjo është vepra që identifikon ose është një formaturë e identitetit tonë koreografik. E vonë në 51 vjet, dhe themi përpara. Në 63-shin. Dhe në janar është vonë, prandaj po e marr, po e haj një mund. Qëndron gjithmonë e freskët. Unë duhet ju them diçka, në gjatë kozi ne po e bënim dhe kjo vepër po vjen në 60 vjetorin e teatrit të operës, e krijimit të teatrit. Dhe nuk, në gjatë kohës që mendonim, që ka dhe shumë kohë që mendonim dhe normalisht u kaluan stafetat e drejtimit të institucionit nga zotit Ciko, ka ardhur ke zotit Kërni, dhe të dy unë pash që kishin një të njëjtën ide dhe të njëjtën afeksion për këtë vepër. Zotit Kërni është një ish Halil. Është një ish Halil, i luajtur, duke ditë do ta pyesim, do ta pyesin gazetarët, besoj, dhe ai do ta ketë një 50-70 herë. Se u bën një histori e kësaj. Por që jam shumë i sigurt që të gjithë janë shumë të sidomos ato që kanë qenë protagonistë edhe përpara janë shumë të luajtur. Kjo rivënie në skenë nga ajo e para 63-shit, ka ndonjë ndryshim të madh? Apo e keni ruajtur të paprekur? Shiko, nuk ne jemi mësuar domethënë, shiko, unë gjoja për të krijuar një motiv për thënë një fjalë, gjithmonë dalin thë e preka pakun atë sepse i bëra pak kije ose jo, nuk është prekur fare. Okay. Nuk është prekur sepse që nga unë i pari, që jam koreograf në teatrin e operës, që dhe më ngarku si vepër për ta vënë në skenë, jo për ta koreografuar. Unë nuk pash asnjë moment dhe asnjë qasje që mund të ngacmosha këtë vepër. Dhe sa herë që e shikoj më pëlqen më shumë dhe është gjithmonë e freskët dhe ashtu po flisja një ditë sepse në këtë vepër ne kemi edhe profesor Bert Jankun, i cili ka qenë një nga protagonistët që ka kërcyer në 63-shën dhe është dhe këto janë këto historia këtyre e quajnë si një krijesë të vetën dhe me një skrupulozitet në thonë domethënë të është kjo vepër simboli i baletit shqiptar, le të themi emblema e këtij baleti në të gjithë historinë e baletit tonë. Absolutisht që po. Shiko, historia kjo baleti Halili dhe Hajria është një vepër
e cila hapi rrugën e zhvillimit të baletit kombëtar shqiptar. Duhet të mendojmë për një moment që kjo që ne nuk vishim nga një tradicion shumë i madh, nuk vishim në ato vite filloi të krijohej dhe shkolla, erdhën ato të parët që erdhën nga që studiuan në Rusi bashkë me babain e koreografisë shqiptare Panajot Kanaçin, të themi. Dhe kështu dora dorë derisa erdhëm sot. Dhe kjo vuri kjo një eksperiment i gjallë që u bë nga mjeshtri Kanaçi me valle duke marr motivet në të gjitha cepet e Shqipërisë, duke shfrytzuar festivale të ndryshme dhe perceptoi një balet të tërë kombëtar. Kjo është një vur e cila sot disa ditë vjen në freskët dhe është e pa konkurrueshme deri tani nga kushdo që mund sot. Vjen e freskët dhe është shumë mirë dhe ka një sens shumë të madh edukacioni. Përveç të fabulës që trajton, domethënë për legjendën e Arjan. Ka dhe një muzikë e madhe tish dhaja. Po, sigurisht dhe shëta thosha, ashtu po unë jam nga baleti dhe më të rejgjë që i baleti. Edhe kështu që thashtë të them më mbrave muzikën. Edhe, domethënë, më ngjerit e freskët. Unë jam shumë sigur që kushdo që do vijë sot, nesër do jetë prezent kështu me gjithë familjen dhe me gjithë shoqërinë, sepse është i vetëm në mënyrë si është ndërtuar në atë kohë. Do një komportim shumë fantastik midis muzikës, koreografisë dhe koreografisë është. Noli po më thoshte në fakt që për herë të parë e ka parë kur ka qenë klasën 7. Duhet të ketë qenë 87, më diku 10 vjeç, 11 vjeç. Po, folëm pak më lart. Po, Ilir Kerni, Albana Sulejmani dhe atyre. Iliri, dhe i treti një Halili, në grup tashi që është në Itali, Lubmin Çakalli. Lubmin Çakalli, okay. Në fakt Halili është një 21 vjeçar kësaj radhe, ndërsa Arjan ne kemi vendosur një ditë me një protagonist e ditën tjetër me një tjetër. Pse kjo zgjedhje? Një ditë është në Dallaçë. Shikoj, një bie tjetra e tjetër ngrihen, kjo është historia apo se ne jo, Halili ishte, Halili ka një në percepcionin edhe të legjendës, Halili duhet një figurë e cila duhet të jetë dominante edhe vizualisht. Kupton, nuk mundet dot që të ky djali që ka ardhur nga që ka studiuar në Azerbajxhan, ka ca cilësi që ka kaluar ca përmasa që të asaj nivelit ton si rrasë shqiptare, dhe më thonë, që nuk shkon gati 2 meter, kupton? Dhe më thonë, që ka qënë, gjithmonë, nuk është pas problem, nuk ka qënë problem për gjithë. Ka studuar me pedagog shqiptar në Azerbajxhan? Ai ka studuar dhe me shqiptar, edhe me tu. Atje, për shumë, jepë, si thush, punon për Lumba Galiu. Për netë përta? Po. Punon për Lumba, por ka punu dhe me pedagog tjerë, sepse ai vetëm një lëndë mund të këtë dhënë, ka qënë dhe në teatr, ka punuar atje. Është djalë i ri, ne shpresojmë shumë që të jetë që të eci, kemi shumë pritshmëri që ai nga të gjithë neve. Por e furare këtë dhe nga komentet e këtë. Por ka ka një problem sepse ky në baletin e parë para këtij ai kërceu shumë mirë ëndër një natë verë që ishte një koreografi ime dhe ishte një me një gjuhë më të ndërkombëtarizuar, kupton? Kurse ky balet ka një problem sepse ky është totalisht shqiptar dhe pjesa e parë është që ti duhet njohësh në mënyrë absolute, duhet njohësh pak folklorin, valën shqiptare, më kupton që ti je të bësh pjesë reale në ndjesime këtë, jo vetëm në lëvizje dhe kështu. Por unë mendoj që është punuar shumë, është një kast i ri, bile se përveç kastit që tashmë njihen nga pjesa solistët e teatrit të tanishmit, është nesër mbrëma, është edhe çfaqja e është Greta Ushi. Po. Është Sokol kujtohet mbi emrin tani, Zhukri dhe marrë që vazhdon është edhe një djalë i ri, një Klevi Stafaj, 18 vjeç. Sa nga marrë shkollën. Një dëshirë shumë e madhe. Do të thënë, luajnë të gjithë janë personazhe që luajnë përveç trupit që është mbrapa. Dijeni një dëshirë tek të rinj për të bërë pjesë? Shiko, në këto kohëra ku arti po vallëzon, do më thëmë, si pa Terezi, kupton, për t'i thënë gjëra tamam, kur shikon kështu dëshirash dhe njërës që kanë pasion, nuk duhet t'i lësh të t'ikin, po duhet t'i afrosh dhe t'i apësh mundësi që ato, sigurisht, kur vetë ato kanë, se nuk është çdo gjë këtë dëshira, kur ato diçka kanë, do më thëmë, kanë talent, kanë diçka talent që mund t'a verifikosh. Por kur bashkohen të dyja bashkë, shumë mirë dhe ne kështu kemi vepruar në këtë dhe ka funksionuar. Pse duhet vim sot në mbrëmje, sot dhe nesër? Ju duhet vini sepse është bërë një punë shumë e madhe. Dhe unë gjej rastin këtu të falenderoj bashkëpunëtorët e mi,
që është profesor Bert Jankun, artist I merituar dhe un doja ta trajtoja pak, por nuk është e rëndësishme me dy fjalë që ai vjen mbas 50 vjetësh si protagonist atëherë edhe si balet maestër këtë radhë. Po duhet falenderoj Arisa Gjonin, bashkëpunëtorën time tashmë të pandashme në të gjithë veprat e mia në kuadrin e korrepeticionit dhe balet si balet. Kujtim Hoxhën, duhet falenderoj gjithë trupën e baletit dhe cila është një motiv më shumë për të ardhur për ta parë këtë faqe, sepse vërtet orar dhe pa orar kanë punuar për të qenë prezant për të bërë një faqe shumë të mirë. Dhe pastaj falenderoj të gjithë. Edhe ato që ndonjë me mua deri në orën 4 të mëngjesit në mbrëmje duke bërë dritat edhe kështu. Në për ta mbytur me një atmosferë në Shqipëri për momentin ka një lloj feelingu nga ajo periudha historisë osmane, telenovelat asaj kohe, libra me jeni qerë, tash më vjen dhe ky balet, Halili dhe Hajria. Shiko, ne nuk e kishim mendu kështu dhe më dhe poja që fati si edhe një gjëdhe, janë këto dashurira si duket reflektohen dhe ne jemi të destinuar të jemi pjesë e këtyre reflektimeve të historisë. Në do të avim mirë, normalisht, nuk është kej shumë mirë është. Ne jurojmë shumë suksese mbrëmjen e sotme dhe nesër dhe për të ndryshuar jo shumë atmosferë, do të kalujem nga Halili dhe Hajria të 14 vjetë që dhëndër, po do të ndjekje më partë një apsirë të shkurtër reklamash.